Zbulohet marveshja e lidhur mes Pfizer Export në Holland dhe ministrave të shëndetësisë e kujdesit social dhe asaj të shtetit për rindërtimin, si dhe institutit të shëndetit publik. Edhepse Krye Ministri Rama u përpoj që të mbanë të sekret detajet e marveshjes për sigurimin e vaksinës anti-Covid, zbulohet se kontrata prej 52 faqesh për cakton sasin, kostot për edhe kushte që duhet të plëcoj qeveria shqiptare. Si pas dokumentit të bërë publik, qmimi vaksinës është 12 dolar për dozë, ndërsa në total sësia e porositur nga Pfizer do e kushtoj qeverisë shqiptare 6 milion dolar. Por qeveria shqiptare nuk është e vetëmja që nuk pranon të publikoj detajet e marveshjes me kompanin Pfizer and BioNTech, edhe Izraeli një nga vënde që ka arritur të siguroj sasit e më dhatë vaksines anti-Covid, duke vaksinuar 15% të povullsis në dy javë, ka rënda kort me kompanin për të mbajtur sekret disa prit detajeve të marveshjes.